nuk që të kishte një burr, që ishte shumë bukur jetë. Po qenin çuajt e rria sa si po qenë. Edhe I them po trafon me shumë njerëz. Kështu që këtë biznes që e ke fikuar ti nuk përket mua. Dhe thash nuk është djali I shoqës, edhe nuk është kërkuar, po është djali jote. Ai që më zëvendëson mua. Po pse më fut burr mua ajo? Edhe djalin e ta marrta, ti s'ke prarë me mua. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Jeni live me Odetën. Ditën e sotme në live-in tim unë do kem një 60 vjeçar. Ai quhet Rushdi Suli dashumiq dhe ka disa kohë që bashkëtuesja me 2 fëmijët është larguar nga banesa dhe ka denoncuar për dhunë. Dhe ky baba nuk ka asnjë kontakti me 2 fëmijët e tij. Por se çfarë ka ndodhur në bashkëtesën e tyre, pse kjo nën është larguar në këtë lloj forme dhe e pengon këtë baba të ketë takime me fëmijët, unë ftoj 60 vjeçarin për të dëgjuar zërin e tij. Rushdi, përshëndetje. Përshëndetje. Më ke shkruajtur, më ke telefonuar, do të jesh në këtë live me Odetën. Për çfarë? Çfarë të ka ndodhur? Me jemën e Kalamaj. Me ish gruan. Po. Por çfarë ka ndodhur? Ju jeni divorcuar? Jo, s'mi që marrë herë, ne kemi bashkëtuar. Keni bashkëtuar. Dhe pse u prish kjo bashkëtesë mes teje dhe asaj? Bashkëtesë e prish sepse ai nuk që të kishte një burr, që ishte shumë bukur jetë. Ai I pëlqenin çuajt e rria sa si po qenë. Të ka tradhuar. Të ka tradhuar. Po. Ky ka qenë shkaku që jeni ndarë. Po kjo nuk ka dim gjë që unë e di, tak? Sa vite keni jetuar bashk? 16 vite. 16 vite. Po. Si quhet nëna e fëmijëve të tu? Alida Bushi. Alida, po si e njohur me Alidën ti? Alida jemi njohur një rrugë që kena bënë për Shofia në Tiranë. Po? Edhe kam kërkuar familje. Por kur ndodhi tradhia, pas sa kohësh? Por ajo vazhdonte këtë muhabet, po unë duke qenë jashtë shtetit si gjë, pse më vonë ajo pa që unë po marr vesh. Edhe dënë se dha si më shtetë që mu e kërrau ata. Dhe faktikisht patëm një zënje, po jo të rrau ata. Jo rraje. Por pse ajo të ka akuzuar për dhunë? Pse ajo të ka akuzuar për dhunë? Me ka akuzuar për dhunë, por faktikisht nuk ka pas dhunë. Mund të ma tregosh momentin si u ndat? Po, jo me thash që ti po të rathon, jo, po të rathon me këtë, nuk ishte vetëm një, po ishte shumë. Edhe I them po të rathon me shumë njerëz, kështu që këtë biznes që e ke fikuar ti, nuk përket mua. Kështu po punoj, por s'ka më dhe mi. Ti ke hap dishan, nuk rrit dishan dhe po, arri pas njerëz të tjerë. Jo, mos më ngasmo këto, se e kam shkruar e shoqës, jo këto e kam si babaltim, jo këto e kam kështu që a biznes është shumë, biznes edhe aje pa që unë po kuptoj se mos në gjane diçka me keqe, I thanë që I tha e mësuën shoqëri e keqe, I thanë që bëj kazim që të ka rraur, bërë vete si mund të të rraje këpëton, edhe bëj kazim edhe shkon në Francë marrë tjetër. Ju po më tregoni që ajo përdori denoncimi që ju I kishit ushtruar dhunë që të përfiton të letra në një shtet në vendet e BE-s. Bravo. Dhe, po e bëri, realizoj. Unë isha me djalin, I thashon, po marrë djalin e madh, djali ma tha, o mami, tha, ti babis për të bëna gjë, ti I rrethu me shoqërit keqe. Edhe unë mora djalin e madh, ajo mbajti të vogrin, edhe unë faktikisht e kalova malit në polispol djalin, që I ka Greqi. Edhe vetë, edhe djalin shku malit. Unë ta me mirë
kuptim, kupton? Më mos me pasë e shamat, jo. E qartë. Keni pasur dy fëmijë, dhe vendosë që ajo të merrte djalin e vogël, ti djalin e madh. Bravo. E vendosë të marrë djalin e vogël, unë të marrë, okej, thashëm, që mos ziheshëm, mos bëshëm, t'i arroja atë qarë, bonde ajo qarë, pa thash, edhe ikëm me djalin e kalova mali se nuk kisha dokumenta saj që ta kaloja me pasaport. Vatëm 11 ditë në Greqi. Pas 11 ditë, kjo e bëri djalin e vogël e mbuloj me çokat bardh në shtëpi, edhe bëni foto. Edhe sot i shkuan, por vetëm ai e kapte djali madh e kapte telefon tim se kap down. Po. I shkuan tha, ti dhe babi jo tha, arrini në Greqi, djali më ka shtu makinën, i vogël. Edhe ki tani e kështë rrit djali madh e kështë rritur tha, me shumë të koski merresh me ata. Do babi tha s'puta loj vllajt tha që të vdesa unë do i kthej për Shqipëri. Atëherë do kthem unë atje, s'mund të kam të shkosh në Dogan, se s'mund të ish në Dogan ti thashë se ashtu unë kalova. Edhe mirë, morëm taksi, shkum nga të buzët. Ku erdhëm kalum te ne, më thot motra, po telefon motra. Më shko në shtëpi se e ka ndarë me të fut në burse. E ka bërë plan me të fut në burse. Motra ime. Po më mbëshitën fut në burge jote. Unë më shko në shtëpi. Nëse shko në shtëpi ana, djali ishte shëndoshëm mirë. Po për çfarë e bëri të gjithë thënë ajo këtë gjë? Që të posë më mburg pra me të letë tani, e mësuan, bëja këtë se është. Po a u ndat ju me mirë kuptim? Rushdi, a u ndat ju me mirë kuptim dhe vendosët që djalin e madh ta merrni ti, djalin e vogël ajo? Pse ajo duhet të hakmerrej me ty? Po djali pat pajdi, mali pat pajdi, mali do të thesh për vllajt tani se ai quti se ka në spital në shtip makina. E kuptoj qartë. Mashtrimi që bëri që është shumë i rëndë, nuk bëhet kjo gjë për fëmijën. Të vdesë, të shkëti më pranë tia. Atëherë Rushdi, më trego, çfarë ndodhi në momentin që ti mbërrite nga Greqia në Shqipëri? Po çfarë ndodhi më futi në burg, mua pajtë të marr azil, edhe pa një sherrë, kupton? Ju dënuat për dhunë në familje? Po, dhunë në familje, dëgjoj tani, dhunë në familje. Ajo që dhunë psikofizike, dhe shiko tani me forta ka qenë. Dhunë fizike, dhe në fund, kur mbyllën hetimet, u kthye dhunë psikologjike. Pse? Arsye, unë ta them pse. Sepse kishtet kara. Kara shumë. Gjykata këtu ka ra shumë. Se s'bën asnjë lloj hetimi. Se s'bën për mua asnjë lloj hetimi, ka po burg pati hapa. Sa muaj burg bët? 7 muaj 20 ditë burg. Edhe unë nuk kam qenë dënuar asnjëherë, jam dënuar për herë të dytë. Jam dënuar se u kam qenë herë burg për herë tjetër. Edhe kam dokumente me vete që unë s'kam qenë herë burg, kupton? E qartë. Edhe jam dënuar për herë të dytë. Ju thoni që unë jam i pafajshëm dhe atë burg e bëra pa drejtësisht. E jam shumë i pafajshëm. Atë s'ka pas as polici, kravat, s'ka pas as kushte, kupton? To nuk kanë bë asnjë lloj hetimi. Prokuroria s'ka bë asnjë lloj hetimi. Vetëm që marrin parë kot ka ardhe avokati. Me djalin e madh çfarë ndodhi? E mori nëna? Po, djali më pas sistemi në me të mamë sepse ajo bëri shamat që u të hedhi dorën ta, kupton? Unë ka për krau që mos deli nga shtëpia, dakor? Se ishte një me gjithë me nas në turpore, kupton? Kot skoti. Pa futi shkurmu, se i dërgoj dikur do lek, ta vonishim bashkë, i dërgoj dikur do lek. A ishte një i dashuri saja, dërësh ma bërë, kupton? Edhe u bëdhe ku e senjunin, i thash 23 u e senjunin, i thash kush është e mi këtia, thash që ja ka dërgu kilas lek. Ma dërgoj, si thash 23, ma dërgoj e mi. Edhe shkove e thash, Pilani, kush është këtja? është djali shoqës time, djali shoqës tëne, djali shoqës, vaj shoqës, burri shoqës, pse ai bëte këtë 20 shoqës datë.
Dhe thash nuk është djali i shoqës, edhe nuk është kërkush, po është djali jote. Ai që më zëvendëson mua. Po mirë, të bëj një pyetje Rushdi, të bëj një pyetje. Unë e kuptoj që ti je ndier keq kur ke mësuar që të ka tradhtuar. Por në këtë moment që ti e kape që dikush po i dërgonte lek, ti ishe ndar me të. Pse du t'i kërkojë llogari çfarë bën ajo me jetën e saj? Po do kisha ndarë me se u pranë prapë, s'po prapë shpina. Nuk kisha ndarë me vetëm që të marrim telemat edhe nuk kisha dhe gjë tjetër. Po pse më fut në burg mua ajo? E kuptoj, ti bëre burgun, ndërsa nëna e fëmijëve me 2 fëmijët ku shkoi? Jo tani iku për se ma mori tha, pasoj ma si edhe unë, me jep djalin tha me dokumenta, dëshkimet vogël, një e kam prokuruar punë ndeta, me gënjeu. Edhe pas të vit marrët dhe shpia bash, kupton? Edhe ikim jashtë të bëndjetës, se kemi gjithë vend në Zvicër, më gënjeu, kupton? I thash, jo, thash, djali madh s'kam të dhënë, ja thash ato, si ja dhash dokumenti nga që ta kalon në kupi, që ta hodha tha. Edhe djali dhe ta marrë tha, edhe ti s'ke për me mu tha. Se këshu bërë të gjëtësh, ha? E nese, tu ashtu ma futi shkullë mua dhe unë, jo neva ta qëllër i shkullon. Edhe e dërë, për jashtë unë ka përdojë që mos tikte. Ka përdojë që mos tikte, ishtë një më të gjithë mënës, ta në ndojnë, e këpton, bënë e diçka që nuk ishë për të bënë. Edhe ati kjo, e shoha doar unë, se kisha futë po servisja, këta, e shoha doar unë, le t'i kësësh. Edhe kjo e iku, edhe kështë që njëra për jashtë, ato që bërë punë e natën, temën. Edhe dërli dhe djemë për jashtë pas asaj djemës, kjo ka dalë në brek të shkurtra për jashtë, si që jetu këtë gjumë. Ka dalë për jashtë, ka vuni thes, njëli ke disoni atje dhe ka i kështu që e veta. Dhe ka po të madhe ma jo, ka po histori, si ku unë e kësha bra ata, si ku e kësha bra, unë që ndropa burë, ndë dhe shpi, e pëjtë policinë kë shpia, si ka gjakoni pare, se po e kësha raur, jo kësha iku, se kësha ko me iksa dur. Kisha ko me iksa dur. Po ku do vije edhe nëse do ikje? Ku do vije edhe nëse do ikje? Nuk ikje kështë tjeta, po se kësha raur, se kësha raur, po si këtë të dhja. Se e di që prej që kapin kostodi, tani pse u të nova unë për herë të ditë, e më ndohë të ti, ma gje mua ti ku është herë të ditë që jam dënuar për Shqipëri, herë parë. Por ajo që ty të dhëmë sot më shumë, se ti ke dalë nga burgu, normalisht je i lirë, ajo që të dhëmë shumë është se ti s'ke kontakte me fëmijët. Po e kam dërguar njës, e kam bërë kështu familja, e kam dërguar njës, fëmijët dhe të shokët me mos ke punë, s'ka punë me tjetër, du të shoh fëmijët. E në katë tjetër thot kalamave mos e bëni për parë. Dakor? Katë tjetër thot kalamave mos e bëni për parë. Me thot djali, djali ditë, më bëjë telefon, shkuar. Më thot merë djali nga Amerika. Merë djali nga Amerika në të jarë. Djali nga Amerika i bie nga martesa e parë? Nga martesa e parë, po. Merë e dhe diskutuam për punë të edhe tha ku është Ridi e qëvarë, këtë djalin e ka këtë madhin, 5 vjeqë. Edhe ku është, i thështë, mu da gjëmë Tiranë, po mu më ka bërë blok. Mu da gjëmë Tiranë, mu më ka bërë blok. Edhe unë nisë prisë rande, edhe në Tiranë, nuk lamë vend e njës pa kërkuar, s'ta të regoj njëri. Do ta kondo vlajtë, se ka varë për babë, do ta kondo këti, thështë të dy vapë, Po ti ke bërë denoncim në polici që ke humbur kontaktet me 2 fëmijët? Nuk ma pranë denoncim me ti. Por çfarë ke mësuar ti? Në momentin që ajo të mori firmën, dhe ti dhe prokurën që të largohej nga Shqipëria, ti më pasre në Burg, ajo mori fëmijët dhe iku, vajti në Zvicër, ku vajti? Në Itali, në Francë. Në Francë? Lyon, Francës. Në Lyon të Francës. Por aktualisht në Lyon të Francës jeton? Ja, tani është Tiranë. A, ka ardhur në Shqipëri? Po, e nuk ka pranuar letra, se s'kishte dhënë, nuk ishte leku ligjor, dokument leku ligjor, ta? Nuk përfitoi azil. Po, si të përfitoj azil, se mu e di të rregosh mirë.
si do marrësh një koridor ti ku ti s'kesh një adhonë, s'ka asnjë gjë. Si ka mos i që një burr, si mosha ime, ta qëllojë një femër, a kupton? Edhe mos t'i lësh një adhonë. Si ka mos i? Si është që mos i mendon ti të më thonë si ti je psikologe, je gazetar, i ke këtë. Rushdi, më fal, ju sa vjeç jeni Rushdi? 60, 60, por nëna e fëmijëve të tu, sa vjeç është? 43. 43 vjeç. E kuptova. Ajo ka ardhur në Tiranë tani, sepse nuk e fitoi azilin. Po. Por ju nuk keni patur kontakte për fëmijët? Tani është bë honeymoon me një italian. Ka një italian. Është bë honeymoon me italian. Është martuar me një shtetas italian? Po do se e martuar është, po është e martuar aktualisht. Tani vetëm që da me ato pas mamrëmi. E martuar me një amerikan, ajo të pumba. Por, Të pumba martuar dhe ajo të pumba. Të ku ishte me mua, ajo ashtu martuar me mua, martuar me një amerikan. si jetonte me ty dhe u martua me një amerikan? Po që të bëj letër për Amerikë. E kuptoj, por tani që ka ardhur në Tiranë, nuk e mundur dot ta takosh për fëmijët, që pse nuk t'i lë fëmijët? Zotri unë me bë me ataku atë, unë të bëj skandal, ma mirë mos me ataku fare. Po jo, ti nuk e pse bën skandal, se po bëre skandal do përfundosh prapë në burg dhe kjo s'është normale. Si shka ajo, si shka ajo, 16 vite. A beson ti që se azilant që janë në Greqi, këto, e din, e beson ku Hungria në mëgjes nga Greqia, kisha diplom ujë në kravat, qa kravat ishë në arka, që mund të ishte kësipër, i me kusë, e mbaj këtë kravatës, se ka bide jashtë, bide mbi kokë mua, të në kalamatun, edhe i ka mujtë mos, i ka rujti me lekemia, po. I ka rujti me lekemia. Se nuk isha tërpru me grekun, bëja 10 ditë, nuk e konte lek mua kjo. Pam lek, po vija, po të do vija, dhe një vija, qarë, ja kësha dërgu kësa, mu e se njëne, ja kësha dërgu gjitha kësa. Që që i kam rritu, po se i ka rritu, po me lekemia, që u ka nek pranë. Po ka qenë lekemia. Rushdi. Ka qenë lekemia. Ta një djali më thotë mua, i madhi, po e të lanë kretë dhe unë se edhe unë jam të qenë ismur, jam ishala po më ze kanseri, ishala. Po jo, më të qike këto fjallë, Rushdi, po të qike këto fjallë tani, të lutem. Po që shkjo pse e malkon vetën në të lloj forme? Jo, i lutem Zotit s'do t'i pëtes. Po jo, tani të lutem, Rushdi. Tani jeta është e vështirë. Në jetë përballim me gjëra shumë të vështira, por Unë nuk i kam të kalamat se i bëra me dëshirë, se unë me Zot atë më se mora, ka qenë një dhomë me burra, ku shëri e bape, none këtë të vëzë më tha tash, kur ajo ka dal nga e shti, që ka pranu për burë mu. Tani si u për e keshën, se kisha varë Flori për qafë, po varë mund të ka dhe një që një rrugë më bërresh. Po nuk ishte thënë se ti pasu, ne ka thënë, jo, unë të japë, Amerikanë thotë, I can give you a roof in the top and food in the table. Ti anglisht e mund të di shumë. Po, e kuptoj qartë. Edhe kështë ka mosim dhe dhanu e, kuptan? Dhe punë, dhe jetëm dhe rrisim kalamajt. Kuptan? Dhe punë, dhe rrisim si gjithë jetë. Si gjithë jetë. Rushdi, po fëmijët çfarë moshe kanë? Njëri është 10 vjeç, 10 vjeç, Po. e njëri është 15 vjeç. Ai 15 vjeçari e ka nxjerrë nga shkolla kjo shoqja. E ka futur në punë. Në kohë ku edhe unë nga isha jashtë atë kohë, Danimark, edhe unë kërkova azil në Danimark. Jo, të bëj një pyetje, me që ishe djali i madh është 15 vjeç. Ti s'ke patur mundësi ta takosh djalin në Tiranë, me që ishe jeton nga në Tiranë? E di çfarë ka thënë djali? Po. Dua 20 policë që di se janë ajo. Dua 20 policë që të bishti me 20 policë që të takosh mu. 20, ha? Me qatë 39, nuk lëmë të takosh. 20. Arsye që e kom po, që kom po 20 policë. Po kur djali ta tha këtë gjë, që dua 40 policë të vishtë të takosh, çfarë i the? Po që arsye të? Arsye di unë. Pra, Arsye që 20 policë kam vrarë, kam punë e dorë. Si thotë jema.
Ore, kam shtiri nga ajo, ajo mëson se çfarë bëhet, ta? Ajo është abo avokate tani, por të kaluar avokatës. Pra, në një farë mënyre Rushdi dhe fëmijët nuk duan të takojnë. Dhe ti pretendon që është nëna që i ka dhënë ato lloj fryme. Po, absolutisht po. Po me djalin e vogël, ke mundur do të flasësh? Dëgjoj. Kjo është herë e funit që unë po bëj apel që të shoh. Në kundër, unë nuk do të kem, nuk do ja një për to, dhe shoj në trezit time, dhe shoh jetën time, se jam 60 vjeç tani, s'kam trezit merrem me atë lloj njerëzish si puna asaj. Nuk kam kota i merr me lloj njerëzish si puna asaj. Ai djalë e ka futur në punë, edhe vetëm një ban honeymoon. Ba më e mjaltë me italian. Shikoj se kush femër është, po kishte kara totalisht. Kështu bëjnë gratë tani. Edhe nuk është pa e burrave, një ligj duhet jetë, po që të ratin për burrat, edhe për gratë. Dakor? 3 vjet, po 5 vjet. Që sot e sa dite, tratis ka pas përbe. Ka me të burë edhe burë tamam. Dakor? Ka me të burë edhe burë tamam. Rushdi, po me djalin e vogël ke mundur do të flasësh? Nga Danimarka isha, po erdha ndja, edhe më patë më mëllë ashtë shumë sa nuk di se të thosh. Tash mendoja se e mora vesh janë kë motra, se s'kishte futurin dhe ka. Ka me jam, po s'ka asër, pa shpi pa gjarë, dira. Edhe tani ka italiani se ban jo një muaj mjallë me ta dhe hajta shumë ma italianin, edhe që umbet baban e fëmive. Edhe që umbet baban e fëmive. Se nuk mund të rri pa ndruar burin të ka ajo, e ka të bajan pare. Edhe... Mirë, okej... Një minut ajnë, bada këtë daja e vetë. Po. Edhe i thash dajes, e kanë pasur dajen, i thash dajes, edhe nëse do thash, nëse do të bashkojmë prapë, do t'ja fali që ka po. Do për hirtë kalamajve do t'ja fali që ka po. E do kemi një jetë si që këmi qanë. Po. Po thanë. Po thash, do t'ja fali që ka po. Nuk po pysë botën. Po thash. Nuk po pysë asë gjërë këtë jetë, por një dashuri e të ditë në mi, është si ku unë të kisha miliarda puntal përri i jolle. Dashuria tyre për mu vlen sa nuk ka ku shkoj ma. E qartë, e kupton, ti e babaj. E pranoj të mbosh që të kisha me vinë në ndërë si djemë të djalit, me vinë në mua, dhe me thonë si djemë të djalit, por i vogli, është ashtë mi dashur, a e dhjeti që ashtë mi dashur, se kuptoj si atia ka të kemen, por si bokët, është i bokët. Rushdi, a e ku vjen nga gëllqion, ordo. të ka marrë malli për fëmijët. Jo shumë, po nuk do të asi punë në shpi, se 24 orë, 7 djava i kam në trunë, e ku punoj, parë diçka, i kam bërë, nuk di që mi fjetë duhet, i kam pa duhet gjakë, u qëlluar duarën edhe në i themin e që për dru. E kam qëlluar me dru, se s'ka pas menën në vend, tu pas ke kalamaj. Ato janë, kam 3 qëlluar të mëdhe në Amerikë, por ka të atë njëse, ato rritën, janë bozët e vetës. To akoma ma kanë nëvojnë mu, si barë, dashurin time. Nuk është këtë lekë, është dashuria. Që unë kam një për gjapim të atja, vogli edhe të madhit, vlenë miliona $, për mu. Edhe ku erdhës nga Danimarka unë, e mura vesh që ishke motra. Edhe atë shkova dhja. Motra e kam një mu që ka e mura në Gjermanina zilatere edhe kurse 5 lek ka bo shpim pasore jo. Nga ndima ime, po nesë, s'ka gjë, çdo gjë i di Zotit. Tani, vada të shikoj nga larg, se nuk e dija apo kanë ashtu votje, urdhën votja jo,
Vëta nga larg, nga një rrugë tjetër, dhe shtukojnë këtë ju në djali pogën. Edhe po të njoha se një im, mi ishte rritur e djali, edhe ki të kush i tha, se spionë, një fëmijë e shkruaj tha që babjore është matan. E kjo afua po më njohu, e vati mbyllë dyrën, edhe e mbyllë dyrën, e jo më mëna. Unë e pash, po nuk isha e bullohet me shku me kja jo këtë dira atyre, e shë alarmon të njohë, edhe do putës në burë pa bërë gjë fare, se policia këto ka. Veç marrin në burë, hajtë, plasat i burë. Unë jam dënu për herë ditë në Tiranë, edhe u kthye dhunë psikologjike, u futëm në salat dygjit, u lezu akuza a dhunë fizike. E mbyllëm e ti me dhunë psikologjike, u lezu akuza a dhunë fizike. Avokati s'poli fare, bumë, 7 muaj, se faktikisht për herë pare ishte 5 muaj dhe ditë në bobur. Që s'kishte asë lloj gjë kjo, që bëgjërë, pa? Edhe bërë, se ra mra për njëri, asë mbyllë e time, nuk ka kush mbyllë e time. Po, nëse Alida mund ta dëgjoj këtë live që je me mua, ke një mesazh për t'i përcjellë nënës së dy djemve? Unë mesazh e kam që mos e pego bën çfarë duhesh po vetë. Mos e pego kalamas të vin babën. Dhe vi dita që ato do kuptojnë se i është gabim. Si ku Alida mos e shikoj të babën e vet. Alida kur ra babën burë në spitalin tonë, Alida bëri çfarë që shkoi e ngritin këmbë babën e vet. E ngritin këmbë babën e vet. E unë kush i ka bërë të fëmijë, pa mua e s'e kishte bërë të fëmijë. Mesazhi im është që i them Alidës ose ndalon fëmijë. Lejë din ke shtëpia, ta shohin babën, kur ka pushim nga shkolla. Unë pa ujë, pa ujë lartë poshtë të se ka fëmijë e mia. Asë që nuk e foli fare. Keq për të rëgë, asë ka për foli. Në telefon dhe unë flasë keq për të se për gjithë djali keq. E kuptoj. Por telefon i kam thënë djalit, i kam thënë djalit keq. Ja kam gjë budallëk dhe unë po zë kësha thonë, po ironia ime më saja, më shtinë mua që të thëmë sa gjëra që djali edhe e din, po nuk do të dalë, po i madhi, nuk do të dalë atje, se do të në bërë jemë në vetë. Por unë i them mesazh asaj që lej fëmijë, se i bo gazi botës, i bo gazi i botës, po i them. Për bo gazi i botës. I shkrushin, je tema me kishe më rrugëve në Lion. I shkruajte njëri mesazhe ku na dëgjoi në video të herë. Mirë, okej. Ajo është nëna e fëmijëve të tu, kështu që ti jemi pak dhe të rezervuar. Por mos qoftë inshallah se si i bëra fëmijë me ta unë. Mirë, unë e kuptoj rrugë. Ti je i mërzitur, ke një mlef, por që mos haro, ajo është nëna e fëmijëve të tu, kështu që ti jemi pak dhe të kujdesshëm. Jo, nuk është nëna e fëmijëve, po e fusë më më burë, ajo për shku kërkoj asdil. Ne kemi do ashtu po unë në thënë drejtë realitet, unë jam rrit në prezidet. Dakor? Jam rrit me labët e bravo e qoftë të labët që janë njështë tamam. Edhe sepse me pasion rritë në dibër, ajo koka sa e krej për hudra të një. Rushdi. Me pasion rritë në dibër, e qartë. E kuptoj, por unë s'do t'jap këto mesazhe realisht. Por unë uroj që nëpërmjet këtij live që ti ishe me mua, nëna e fëmijëve të tua Lida ta ndjeki, të ndërgjegjësohet dhe të paktën mos pengoj fëmijët. Jo më të paktën, por nëse ajo i ka dhënë fund. Nuk e dua, edhe me mos e pa dhënë fund, nuk e dua ta me ma. A futën buk se dua ma unë. Rushdi. Se dua ma. Ju e qartë, ju i keni dhënë fund Rushdi. Më i kam dhënë fund, për të nuk kam të ndjekë atë unë. Këtë jam duke thënë, që ju i keni dhënë fund marrëdhënies tuaj, por ajo të ndërgjegjësohet dhe fëmijët mos t'i pengoj, pasi fëmijët siç duan nënën në jetën e tyre, padyshim ka nevojë dhe për babain. Si të duan, si të duan. Unë po jetoj, nëse moshëm me dhënë një punë jetës dhe asaj e bëj, se jam trim, ka shtrim me kam. Ka tërmëri për vetën time. Ky është apeli fundit. Ky është apeli fundit që ti po bën dhe më pas nuk do i kërkosh më, nëse ata të refuzojnë. Jo, është dhe kërko vërtet.
Se s'kam pse, sepse si. Ajo është ajo që i ndaloj. Unë e shoh, si e tha Daeva ti thot, Daeva ti thot. Ali leja kalama të shikoj baba. Një miku i tyre i shtëpisë i tha leja kalama të shikoj. Kupton? Po. Jo, se jo. Shtin urrëti Kashimir. Shtin urrëti Kashimir. I qartë, kuptoj. Mirë. Unë do më shumë nga Shqipëria që e do thirrë telefonet, s'ka për pas as telefon më, as kontakt me asë njëri në botë, dhe sa tes. Edhe ma dhe një jetë e paset të më gjenë mua. Unë dhe iki shpesh dhe iki nga Shqipëria, do vënohem shumë, unë jam i ikur. Kam një variant ku dhe iki, ashtë largë sa edhe telefoni s'ka për pas varë më të gjumë. Kështu që dhe tjetë mirë puna kësaja, që të mbaj mua Shqipëri, të mbaja për fëmijëve. E kjo është shansim që në mbaj mua për fëmijëve është që unë kontakte me fëmijët. Kem kontakt me fëmijët, të bitë shohin, ti dhe të jap ndihmë kupton. E harro të thosha, blikoj nga studia, në ajo, pa ta lekë. Thash se t'ja paguaj një vit cash. Shtëpinë që mos rinte ke motra. E kupton? S'kisha lidhje me ta fare, vetëm shkoj të gjej pallat, vetëm thoshte po. Kemi nevojë për t'ja. Gjej një hyrje, urdhë hyrja, edhe unë iksha. Kupton? Ja paguaj hyrje, shkoj një brenda dhe unë iksha. Shkoj hapën tim. Kupton? Vetëm fëmijët mos t'i pengoje. E qartë, e kuptoj Rushdi. E kuptoj mesazhin që po përcjell. Uroj që ai të reagoj, t'i lër fëmijët dhe ta uroj dhe ty të bashkohesh sa më shpejt me dy djemt. Të përshëndes dhe të falenderoj që të pata në këtë live. Miropafshim. Mirë dashumishe, kemi ardhur në fund të këtij live-i. Ju falenderoj që keni qëndruar me mua. Mos harroni të jepni komentin dhe përshtypjen tuaj poshtë kësaj video dhe këtu lart në foton time mund të klikoni dhe të abonoheni për të bërë pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube Odeta Dume Mandro, aty ku unë çdo ditë ndaj me ju histori dhe denoncimet që ju më shkruani në faqet e mia, siç është Instagrami, TikToku dhe Facebooku me emrin Odeta Dume Mandro. Faleminderit.